Do ta vijojmë të mëngjes me një artist shumë të mirë të muzikës shqiptare. Ai ka një stil të veçantë, ka disa rryma të cilat i përqafon dhe i sjell në mënyrën e tij më të mirë. Ka gjetur të përqafojë edhe internetin gjithashtu për të përcjell muzikën e tij përpos pikës më të fortë që ka, që është kontakti drejt për drejt me publikun dhe audiencën. I jam në studio me Pierre Noshin. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Më sova që ke ardhur me pak vështirësi për shkak të vajzës. Çfarë ndodhi? Po vajza çohet e para në shtëpi edhe gjithmonë ndon mua ti ta ushë. Ta vesh. E vua gjithmonë këtë gjë me melodinë, me gocën. Që kudo që do iki, më thot, më merr dhe mua me vete, thot, më kapet nga këmbë. Po mund ta kishe marr me vete sot. Po ngjelet për njërin tjetër pse jo. Patjetër që po. Po i dedikove një këngë, një këngë të posaçme. Po, kur ka qenë e vogël, se tani është 3 vjeç sa, kur ka qenë diku 4 muaj që i kam shkruar një këngë para kishlindjeve diçka e tillë. Ose më saktë për kishlindje u frymëzova dhe pastaj kënga erdhi një muaj më vonë. E gjej veten publiku, të gjithë ata që janë bërë prindër ndoshta edhe për herë të parë. Është melodi për melodi. Nuk e mendoj atë gjë, se nuk un kam një kështu, nuk i bëj këngët për tjerët. Edhe them i bëj këngët siç më vin. Kushdo që ta gjej veten aty, absolutisht ka pas domethënë që. Edhe prindërt e tjerë që e kanë emrin vajzat melodi, e kam parë që e kam bërë share, më kanë shkruajt faleminderit se e kemi përdorur edhe ne këngën. Edhe ndjesi shumë e bukur. Muzika me cilën ti luan është blues, funky, acoustic pop, vion nga kjo nga ajo elektrike tek ajo akustike. Gjithmonë ke një mikesh shumë të mirë që është kitare, që sot e ke marrë me vete për të na performuar, sepse kjo premte mbyllet bukur në 7 pa 5, ka ndryshuar me kohën stili jot i muzikës dhe çfarë ndryshon nëse po? Unë si artist jam fleksibël në muzikë. Normalisht kam luajtur për shumë vite muzikë akustike dhe vazhdoj të luaj sepse duam muzikën akustike, është diçka shumë intime që luhet. Un kam luajtur në vende shumë të mëdha, koncerte shumë të mëdha, domosdoshmë skena shumë të mëdha. Po kryesisht kjo si zhanër është e përqendruar në vendet e vogla dhe të ngushta. Të errta, unë ashtu i kam qef. Publiku është shumë pranë. Publiku është shumë pranë, domethënë e shijon me një gotë verë ose edhe me birrë. Edhe është muzikë shumë intime. Unë para ca vitesh e quajta muzikë e zhveshur. Pra është vetëm zëri dhe kitara. Edhe dashuroj këtë lloj muzike. Por së fundmi kam sjell disa ndryshime edhe tek vetja. Domethënë jam duke bërë disa remikse që po i luaj edhe po i këndoj vet. Pra kam futur edhe këtë pjesën e house, techno, rock për të treguar edhe një pjesë çik më në thonjza të egër tek vetja. Edhe për të ardhur çik më ndryshe te publiku, çik më festiv. Si ka pritur publiku? Ai që të njeh ndoshta që nga dita e parë. Të them të drejtën, kam pothuajse një vit që po merrem me këtë projektin, edhe kam bërë dhe pauzë shumë tek kitara, tek zhanri im, tek kitara akustike. Kam pothuajse një javë ose dy ndoshta që kam publikuar ato videot e para dhe kam pas impakte shumë të mira. Kanë shkruar mesazhe shumë të mira të tipit ndryshe, po prap shumë lezetshëm, shumë original. Pierre, çfarë ke rezervuar për ne sot? Unë do të kërkoj, do të sfidoj në diçka në fund të programit, por jo tani, por okay. Kam idenë që i ke një dy surpriza për ne. Surpriza, nuk e di, si mëngjes, unë mëngjes çohem kështu, çohem letshëm. Sa kohë duhet artistit të përgatitet për të përgatitur zërin për të kënduar? Se të kemi sfiduar edhe me orar tani. Mëngjes është vërtet shumë i vështirë për të hapur zëri, se minimumi duhet bësh një çerikore vokaliza. Edhe të praktikohesh, po gjithsesi unë do mundohem të bëj diçka. Ne nuk i kemi 15 minuta, po. Jo, 15 minuta bisedë. Ti mund ta bësh një test me ne, publiku jonë është shumë i dashur. Okej. Me që jemi tek stili akustik. Unë po mendoja një këngë që i shkon shumë. Edhe shumë klasike tek ky stil, është një këngë Sting, The Shape of My Heart. Okej. Shumë e dashur dhe shumë e shpërndar. Është super këngë. Unë Stingun e kam një ndër artistët e mi të preferuar. Në kompozime, në vokale, në kitarë, në çdo gjë. Skena është për ty. Divani është për mua. Faleminderit. And that's not the shape. The shape of my heart. Unë jam publiku sot i vetëm në këtë studio, por jam e sigurt që e shijuan të gjithë ata që na ndoqën performancë shumë e bukur. Faleminderit. Dhe për gjithë ato që dyshojnë që kjo është puna më e bukur në botë, kjo e imja, e kam fjalën e jotja po e po, patjetër që po se muzika vjen edhe në këtë studio. Faleminderit shumë Pierre. Është e vështirë që nga kushtet të cilat nuk janë më të mira ndoshta për të ndërtuar një performancë në moment, ta ndërtosh, ta ngresh një performancë në pak sekonda.
Goja zërit, tham, ka përgatitur zërin. Janë shumë elemente, në fakt, po ta marrësh kështu hol-hol. Nuk është vetëm zëri, do më thënë është fillon besoj se një performancë e një këngëtari ose një instrumentisti, sepse po i fusë të dyja në të njëjtin gjë, fillon që të gjendja shpirtërore. Do më thënë që ose ajo është, nuk është okej për të kënduar, këngëtari duhet bëj aktorin pastaj, do më thënë që është shumë, shumë e vështirë. Duhet të maskohet që të kënaqë publikun. Ti sot ke dalë lumtur nga shtëpia, të ka përcjell vajza. Ka përcjell vajza sot në gjithë, kështu që është frymëzimi im më i madh. Dhe jam shumë i lumtur për këtë. Të ka ndryshuar në ndjeshmërinë e muzikës lindja e saj? Ka futur elemente të reja tek unë, ndjesi të reja, do thoja. Momenti më i bukur për ty në skenë, një moment që ti e veçon, e ruan thellë në zemër, e rikthen kur ke ato momentet e këqija dhe dyshimet që lidhen me profesionin që kushdo i ka në përditshmëri, një moment i çmuar për ty. Një moment i bukur që mbaj mend është para shumë vitesh kur kam njohur bashortën time që është sot. Do më thëmë, kër ajo vinte tek vëndi që unë këndoja dhe më rinte me shpinë nga që ishte e turpshme. Edhe këto mund ta konsideroj një nga momentet më të bukura, besoj. Muzika ju takoj? Muzika në takoj, po. Ishte fan se muzikës në dhe në trego pak? Ishte në fakt fan se e muzikës që bënd të babi im. Okej. Por, pastaj, kur më zbulohi edhe mua që këndoja me ti matë, u bë akoma, do më thënë, u bë dhe fansja ime. Pra muzika të takoj, hapin e parë, ndërmore ti? Hapin e parë, në fakt, e ndërmori ajo që më shtojnë Facebook, se unë nuk e dija se emrën. Facebook kam pasat e vetëm, dhe pastaj fillun ato bisetat, gjërat. Dhe sot kini familje shumë të bukur. Po. Ndimon një familje e shëndetshme, e ndërtuar po nga muzika, për të vijuar me muzikën, në karrierën e një artisti? Absolutisht që po, sepse familja është mbështetja më e madhe që ka një artist. Kuptohet, pastaj vinë edhe mbështetësit, fansat, adhuruesit, edhe çdo gjë ndërtohet. Po që familja është ajo që t'i jep forcën dhe motivimin kryesor që ti të bësh diçka, të ndërmarrësh diçka për sipër, domethënë. Në pak të kështu e kam familjen, e kam kryesore të këtë gjë. Ka patur një moment në skenë ku ke qenë shumë i trishtuar, ke patur një ngjarje shumë të keqe, po përpos gjithçka që kishte ndodhur, ti ke qëndruar po aty dhe ke performuar deri në fund. Se flasim gjithmonë për momentet më të bukura, por harrojmë që jemi thjesht njerëz dhe ka ngjarje që na influencojnë. Momentet të këqija nuk besoj, ndoshta nëse mund ta qenë moment të keq, mund të ketë pas në zënk. Edhe pas. Momenti i keq quhet. Po. Po, do më thënë, e di që ka pas edhe më keq, po jo tek unë, tek kolegët e mi. Unë këtë mund të veçoj, do më thënë që mund të ketë pas në e zëngë. Po si merë një vesh, kur zjeni? Ja, pajtojmë i shpet, nuk jemi pajtojmë. Ju pajtojmë skena. Jo skena, jo, thjesht bashkë bisedimi është do gjë, do më thënë. Një këshill apo një sugjerim nga një mik, mikesh, që lidhe gjithmonë me muzikën, që vërtet të kam betur fjallë në vesh dhe e ke ruajtur vathë në vesh dhe mbi të gjitha e ke praktikuar. Në këtë fushë nuk është me thjesht, e le të temi. Jo, në thjesht do veqoja ndoshta profesorët e mi, Edison Mison dhe Anila Mison, që më kanë thënë që qa do lojë gjëje që do vazhdosh muzikë pas të mbarë shkollën, i e original. Edhe këte e kam vathë në vesh. Ka kosto të jesh original? Jo, nuk është se ka kosto, thjesht do pa kura, jo, sepse luftën me madhe një muzikanti është që, dhe më thënë, të mos ndikohet nga jo që është në treg, por të sili diçka të vetën, dhe gjithmonë silja e një gjëje të re të publiku, ka vështirësi të vetën, sepse thua a do përthithet, a do kuptohet në fillim, por në qëse ti insiston të kjo pjesë, publiku pëse dhe jetë me ty. Se dhe publiku, dhe më thënë, unë e konsideroj si si kjo gota ujë, dhe më thënë, si ujë, më sakë. Që ti e hedhë në gotë dhe mërë atë lojforme. Që që do mësohet me artin që ti sjel? Do mësohet me artin që ti sjel, do e vlerësoj faktin që e original, në fillim do ke shumë pak mbështetësë, sepse nuk je komercial, por nëse pas taj. Po, të ndosh në njëherë të bësh komercial? Absolutisht jo. Fare? Jam bërë komercial, po gjithon komercial brënda asaj times. Qëfar quan që e bërë komercial? Po për shembull, kjo pjesa e projektit që përmerim tani, ka nota komerciale brënda. Por duke ruajtur vetën? Por duke ruajtur gjithmonë notat e mija, dhe më thënë që kam kitarën dhe vokalin. Të janë pjesa ime se tush e fort edhe originale.
është muzika instrument për të pasuruar? Nëse dita përdore si shduat, mund të bëhesh edhe më i pasur në botë muzikë. Jetohet mirë në Shqipëri me muzikën? Me si krize, ku njerëzit, kur ndjekin pasionin, bëjnë dhe disa punë të tjera për të përballuar jetën. Nuk duhet themi ato që... Jo Shqipëri e bukur, flasim Shqipërinë reale. Për Shqipërinë reale, gjithmonë duhet themi realist. Aktualisht sot. Në fazën që po flasim tani, muzika është po e konsiderojnë në krizë. Se këto nuk e thot njeri. Po ndihet. Gjithë duket bukur. Shohim hite nga këto komerciale gjithmonë. Edhe ata që bëjnë hite, më beso, nuk janë fazën e tyre më të mirë. Dhe për ata, në krahasim me çka ka qenë në 2019-ën, është një farë, më thonë, za krize. Por nuk se evojnë shumë sa që evojnë muzikantët që janë instrumentista, pianista, kitarista, violinista, domethënë që do i ka rënë puna. Unë për fat mirë, domethënë, i kam bërë zmet. Kam jam mirë, do më thënë, lëviz, kam koncerte, kam live në për lokale. Edhe... Pierce, është dashur asë njëherë të ndjekësh një degëzim profesionit tjetër? Jo, për fatë mirë, jo. E them për fatë mirë, sepse di që po ta kisha ndjekur, do më kishte marrë shumë kohë, do më thënë, edhe s'do merresha në muzikë. Do kishte lënë pas dashurinë e parë që është muzika. Po. Pierce, një performancë tjetër, çfarë do të nësillësh sot? Nuk kemi përfunduar me performancë. Nuk kemi përfunduar, okej. Se ti tani, në fakt nuk s'kisha menduar asgjë para se të vija këtu. Thjesht i them merre kitarën. Merre kitarën. Të luajm diçka? Do të thoja merr dhe vajzën, po është e vogël. Okej, vajzën do ta marr Erstita që do të ta premtoj. Ky është premtim. Se ti, ndoshta në ndonjë kompozim timin, po, kam një këngë. Do ishim shumë kureshtar. Kam një këngë timen që tani që po mendoj se kam kënduar më si vend live pak në televizion. Akoma më mirë. Ta kemi ne ekskluzivitetin. Quhet Ëndër, titullohet Ëndër. Është dedikim apo refleksione? Jo, nuk është dedikim, është, do të thonë, unë kam shkruar si tekst edhe si muzikë, komplet, do të thonë, çdo gjë e kam bërë unë. Është thjesht janë fantazira, si thoshë, unë i përdor, e fuz veten në fantazira të tilla që të shkruaj. Të sjellin te kjo këngë. Okej, ëndër. Sa duat vi atje tek ti, sa duat një moment unë let t'i puthe sy. Zemrën tënë dhe avërtime s'kno të mbaj, pranë verën tënë dhe nga ret unë t'a largoj. Lurja i me vogël ku jeti, valë po freja valë ti mua më mendo. Në mëndën tënë dhe avi unë tani, aja mëndra që shdo nati e shikon. Lurja i vëm vë përkëll ku jeti, valë po fleja valë ti mua më mendo. Në mëndin të ndë avi unë tani e më ndoro. Do t'jap një lure mbi badhë të puthle, se ti e djeli që lures mi e pjedh. Do t'jap një lure dhe kërës jam aty, më ndjesh pranin të jem për her me ty, më ndjesh pranin të jem për her me ty. Në falin deri. Një duar trukitje, do dojtë kishim shumë sot në këtë studio për të duar trukitje, u ke një ndjeshmëri tjetër tek nga jote. Thashe, fuz vete në fantazirë dhe tila, dhe më thonë të tipi sa që filloj të andia të gjithë shkruaj. Jam shumë personal se thosh tek ato që shkruaj, tek këngët. Dhe ke qëndruar besnik stilit tënd. I kam qëndruar besnik. Pandryshuar në asnjë moment. Dhe rrallë herë mund të jem përshtatur me poet, që tipit mund të them për shembull, më kanë thënë shumë vetë, mund të shkruaj një tekst për këngët tua. I kam impritur, po në fund fare pastaj mund të jem shumë pak ata që kam zgjedhur, sepse jam shumë do të jem shumë original tek ato, domethënë këngë që unë këndoj. Fantastike. Pierre, muzika ishte shumë romantike, e bukur, me një energji shumë të mirë, ndjenjë, po të ndodhë të dëshmosh momentet të bukura të festave, të gjithë atyreve që duan muzikën tënde. Një propozim, deri tek celebrimi i dashurie, pastaj. Po pa tjetër, kam pas shumë raste tjetër, që kam qenë i ftuar special në për dasma. Po, çfarë ndodh? Se duket si një segment tjetër i shoqërisë shqiptare ku artistët performojnë, i mësuar gjithmonë muzikën tradicionale, që ç'është e vërtet aty edhe e ke eksperimentuar dhe e ke sjell.
Po është ajo që thash. Është performancë bukur, është ajo që thash në fillim. Është artistike? Është shumë e bukur, por është ajo që thash në fillim që nëse ti ke originalitet dhe di ti sjellësh këngën në stilin tënd, aty është suksesi. Edhe unë këtë gjë kam bërë edhe me këto këngët ala Dasma. Si tu që kam sjellën versionin tim kitar vokal, edhe nga kjo gjë kam pas shumë kërkesa pastaj. Të ka ardhur ndonjë familjar aty të thojë ma vendos pak të këngën, ma këndo pak. Ka pas raste që më kanë shkruajtur në Instagram, o vllat, lutem, motra ime martohet, po ka fiksim, vdes për ty për muzikën tënde, lutem ando vish ndasëm. Po, më kanë thënë direkt, kam çka këngë do. Edhe ka pas pastaj nga këto tipi që kam kënduar këtë këngë mia ose edhe këto pastaj që janë këngë shqiptare që i kam risjellur. I ke risjell ti. Ndërkohë ke risjell edhe muzikën popullore, muzikën që duket shumë e vështirë ta sjellësh për brezën e ri, në mënyrën tënde shumë elegante do thoja unë. Çfarë nuk dëgjon tek kamerat që ti ke sjell? E vështirë? Jo, jo më dëgjoj se i kam këndu vetë, kështu që i kam këndu dhe stilin që dua. Po, gjithmonë hasëm me këtë faktorin që kur njerëzit, për shembull, kur jam live, dëgjojnë një intro, çohen direkt kërcejnë. Hajde tani, po harrojnë që unë jam me një kitarë, ose me dy kitarë, bashkë me kolegin tim Stevin, që e përshëndes. Edhe fillojnë të tipit me tuman kuqe për shkakun kërcejnë. Unë ndërkohë jam këtu që okay, se është versiona akustike. Nuk është për të kërcyer, duhet ta shijoj. Po vazhdojnë kërcejnë. Pra vazhdojnë kërcejnë dhe unë detyrimisht shtoj pak ritëm aty pas kitara. Edhe gjithsesi del shumë bukur. Atmosfera krijohet. Po, nëse unë të them sot dhe të sfidoj që ti të na sjellësh një hit që ne familjet e jugut e kemi shumë për zemër. Si për shembull? Për mbi Tepelen, siç kam dëgjuar që ti sjell shumë mirë këto versione. I tani ta kujtoj. Bëhet e vështirë situata? Pendohesh erdhë sot në program? Okej, do ta realizojm. Okej. Për mbi të pelen, pelen o muj qma kishe shtëpi, shtëpi në muj qaje muj minu, minu shë muj qaje vajzërinë. Dy gish për mbive, mbive të muj qma mbaje shamin, shamin në muj qaje muj minu, minu shë muj qaje vajzërinë. Performanca e tretë dhe më e bukur për pak ja mora valles. E mbaka më në pakëtën, se kisha ko pak në duar, sinqerisht. Po, u përshtate shumë shpejt. Kalove nga sting të kënga jote tek një këngë popullore. Nese, po stilin e rujtët pakëtën. Po, po, je ende dhe kë stili jote nga e këndru shuar pak, do nga i nxehësh të pelensit. Jo, e kam mirëpritur, e kam mirëpritur, ma di kam pas shumë... Se fansat më të zjartë, në që më të qëve shu, ande i kam nga jugu. Ashtu? Se kam bërë shumë kavera jugu dhe sa herë shkoj për shumë në Berat, vinë gjithë në takojnë, bëjmë foto para në koncertin, dhe ndihem shumë shumë mirë. Beratin e kam shumë si pikën e fortë. Duhet pa tjetër të sjellësh edhe në dojnë kënga Beriu atërë. Po, do të mendoj, jam duke mësuar, pas të kam mësuar akoma, nuk mund të bëj sot. Sot do të qëndrojmë vetëm të këto tre... Hajrë din pashë, kam një ndër... Do ishte shumë interesante, ndoshta në takimin e radhës, ku ne të kemi edhe vajzën në këtë studio, Melodi, do na sillësh pikërisht të hit të ri të ndin. Shpresoj që të na le të këndojmë. Do ta mbaj unë dhe ti do këndosh dhe do performosh. Pierre, çfarë ndodh tani me artin tënd? Na tregove pak që aktualisht je i fokusuar në një projekt të ri që të ka ndryshuar dhe është e gërsuar pak stilin, po në vazhdim? Do më thonë, unë jam ndarë si thosht në dy pjesë. Në këtë pjesën akustike që ju po shihni sot, që vazhdoj performoj, rregullisht, çdo javë. Është dhe kjo pjesa pasaj që është qikë më festive, që është me këto remixet që janë. Paka shumë këto këngë, po thjesht i kam sillë pak në version më dance, më techno, më rock. Jam, si thosht aty luaj në këmbë. Kërcej me veten, me kitarën, kam bërë, kunati im ka bërë një kitarë me drita shumë bukur, elektrike. Edhe për performancë. Edhe për performancën, do më thëmë, dhe jam duke si edhe atë në mënyrë sa më originale. Fantastike. Do të pyes gjithashtu edhe për festivalet dhe kompeticionet. Po. Duke qenë se ne jemi në një klim që ka një konkurencë, artistët vrapojnë për të nxjerrë hitet e tyre, festivalet i konsiderojnë dhe një trampolin shumë të mirë për të shkuar larg në tregun muzikor. Personalisht ke patur një qasje në fillimet e tua, të paktën me çka kam kuptuar nga intervistat e tua.
Po, kam qenë në fillimet e mia, domethënë si çdo artist, u bazoja tek festivalet, kam qenë te Top Festi. Kur e ka pas Bëjken Lako, domethënë dirigjimin në Top Festit, që ka qenë është një artist, një ndër artistët më të mirë që kemi, edhe se thosh që atëherë domethënë e pashë e kishe Bëjkeni dhe vendosa të marr pjesë sepse dihet që është diçka e mirë. Çfarë moshe? Po, 17 vjeç, atëherë kam filluar domethënë. Me shumë ëndra besoj. Besoj nga 4-5 Top Feste, mund të kem qenë. Ëndra po që me ëndra dhe me bryle, kuptohet. Ka bryla? Ka shumë bryla. Industrinë tuaj? Ka shumë bryla, domethënë edhe pse është gjë që një lloj gjë që nuk duket. Mm-hmm. Ka shumë. Përcaktohet po, fituesi në këto kompeticione? Jo sa ka pas atëherë. Tani ka më shumë bryla. Tani ka më tepër. Është një klim marrë miqësore? Është jo miqësore, tani nuk e di domethënë se nuk dua me zemër nuk dua të flas keq për festivale, mm-hmm. Po që jam i detyruar sepse është realiteti. Edhe më pëlqen që kudo që ftohem të flas atë që është vërtet. Çfarë ndodh në realitet? Festivalet janë show private, nuk janë diçka shumë e drejtë që ti ke një këngë të mirë, nuk po flas për vete këtu, po flas nga eksperjenca e shumë artisteve që janë shumë artistë të mirë. Edhe pse mund kanë qenë të rinj, një artist nuk duhet vërsohet se është i ri dhe ti difuzosh një bryl, edhe thosh okay se herës tjetër do ishte sikmë do vlerësohesh më shumë. Festivalet janë show private. Unë për vete jam kundër festivaleve, nuk jam pro festivale. Pa dashur të përcaktojmë cilin kompeticion po festival. Janë gjitha njësoj. Përcaktojmë nuk... fituesit? Në shumicën e festivaleve që unë kam qenë dhe pjesë, po, përcaktojmë fituesit. Është dekurajuese kjo për artistët? Është shumë dekurajuese, sepse okay, ti kur e shef me syrin e instrumentistit thua, hajtë më varja, po marr ato lek, mm-hmm. E po ikin shtëpisë se s'kanë gjë, po kur e shef në syrin e një kantautori që nesër pas nesër mund të marrësh pjesë aty fillon të demoralizohet sepse e kupton se si është realiteti. Po pjesa më shumtuar është pastaj që ti përshtatesh atij lloj realiteti dhe të bësh dhe ti siç kanë bërë shumica, domethënë ajo është gjë shumë. Një këshill për ata të rinj që duan të qëndrojnë tek stili i tyre, nuk duan të transformohen, nuk e duan komercialen, po edhe trëmbem pak nga ky terren që ne përshkuam në këto momente. Çfarë u thua? Unë do ju them, ndiqni një shembull që unë kam ndjekur, mm-hmm. Bëje mirë, bëje vetësh. Një shprehje kështu e famshme, por që funksionon. Nuk duhet ai shumë, domethënë, paktën mm-hmm. Për këto që janë stilit akustik, që luajnë kitarë, se luajnë me një piano këndojnë, duhet vetëm një telefon. Mhm. Edhe çdo gjë domethënë hidhet në rrjetet sociale që sot i kemi falas. Nuk kanë një kosto shumë të madhe. Dhe nëse je artist i mirë, mbërrin shpejt tek publiku, siç edhe ka ndodhur me ty. Sepse nuk është cilësia e regjistrimit, po është cilësia e zërit ajo që në fund pastaj do vlerësohet nga të gjithë. Cilësia e zërit, cilësia e instrumentit, domethënë se sa jafti aty, kështu që qartë. Nuk ka asnjë kosto se të gjithë trembën se thënë 2000 euro videoklipi minimumi, 1000 euro këngë në studio dhe ku ti gjejmë 3000 euro domethënë për të bërë një këngë. Jo më os duhet asgjë, duhet vetëm një recorder ose një telefon i thjeshtë. Edhe pastaj të shohin të tjerët, ka plot zërja i që vlerëson. Ka plot menaxher ose ka plot studio, mm-hmm. Që shohin domethënë talentet, i vlerësojnë edhe. Ndoshta këtu në Shqipëri jo, po jashtë është e sigurt që ka. Është zërja që e vlerësohet në fund. Pierre, e lumtur që e mbyllëm me optimizëm për brezin e ri dhe edhe për ty dhe për projektet e tua. Ne të urojmë shumë suksese. Do të jemi në pritje të asaj që do të sjellësh vajzën herës tjetër dhe të presim në studio e këndojmë së bashku. Do mundohemi të bëjmë më të mirën. Falenderoj shumë. Shumë faleminderit ju. Mirë, ne vijojmë më tej në këtë moment e ndjekim shtypin e ditës. Kthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne.